Vikendin e kaluar në rajonin më të gjerë të Pologut të shkryer një aksion kontroluas ku në fokus kanë qenë ciklistët dhe motociklistët si dhe pjestar të tjerë të komunikacionit. Në aksionin e zhvilluar në Gosival janë hasur 12 shkelje regullarësi, drejtim të automjetit pa leje, parregullsi teknike, mos posedim të policës së sigurimit dhe të tjera. 6 nga të ndaluarit u obliguan të paguajnë 6 fletë pagesasi dhe 6 ftesa për pagesë të gjobës, ndërsa 4 motociklistëve u është të marrë drejta për drejtim të automjetit në komunikacion. Në këto aksione janë bërë të ditur edhe 16 shkelje rregullash të llojeve të ndryshme, ndërkaq në aksionin e Tetovës janë hasur 10 shkelje, 5 motociklista nuk kanë poseduar helmet mbrojtës, 2 kanë drejtuar pa leje, 2 të tjerë nuk kanë qenë të regjistruar dhe 1 ka drejtuar me leje në një personi tjetër. Për shkeljen e rregullave, 5 nga të ndaluarit kanë përfunduar me gjobë, kurse 5 të tjerë me ftesa për gjoba, ndërsa 3 drejtues dhe 2 mjete janë larguar nga komunikacioni. Gjatë këtij kontroli janë hasur edhe një sër parregullsish tjera, njofton nga policia. Motociklistët do të jenë në fokus të aksioneve policore nga ana e sektorit për punë të brendshme në Tetovë dhe policisë rrugore edhe në muajt në vijim, me qëllim që të sankcionohen të gjitha parregullsit dhe shkeljet që bëhen në komunikacion, njohton Marjan Josifovski, zëdhënës i policisë rajonit të Pologut.